Kryeministri Edi Rama i pranishëm në ceremoninë për fillimin e punës së hidrocentralit të Banjës, pjesë e projektit Devol Hydropower Statkraft, vlersoi këtë moment si historik për zonën. Hidrocentrali sipas Ramës në përfundim të projektit do të rrit me 17% kapacitetin e prodhimit energjetik të vendit, ndërsa komuniteti përfiton një cilësi të re jete. Në përfundim projekti do të ketë një kapacitet instaluar që rrit me 17% kapacitetin e përgjithshëm të prodhimit energjetik të vendit. Rehabilitohen 250 hektar pyje dhe evitohen një herë për gjithmonë përmbytjet dy ujësjellës të rinj, se cili 10 kilometra, për bashkinë e Gramshit dhe për bashkinë e Cërikut. Ndërsa Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri nënvizoi se ky hidrocentral është një sinjal pozitiv për investitorët e huaj, sidomos pasi të bëhet i mundur krijimi i bursës së energjisë në vitin 2017. Ky do të jetë sinjali i mirëfillt që ne do t'japim për çdo investitor në këtë vend që në Shqipëri ka një bursë qëndrueshme, ka një treg të qëndrueshëm, ka një treg likuid i cili do të mundësojë të gjitha potencialet energjetike që ka ky vend ujore të kthehen në një benefit shumë të madh për Shqipërinë. Edhe ambasadori i ri i Norvegjisë në Tiranë, Sam Style, duke vlerësuar hecin si një projekt me rëndësi për energjinë, ofroi mbështetje për Shqipërinë në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Projekti u finalizua edhe me inaugurimin e rrugës së re Banjë-Gramsh, ndërsa ky është hidrocentrali i parë i projektit Devol Hydropower dhe do të pasohet nga i Moglicës. I gjithë projekti përfundon në 2019 dhe është një investim që i kalon 530 milion eurot.